Përshëndetje, shikues të nderuar, sërish jemi bashkë me emisionin Provita, drejt për drejt, dhe fatkeqësisht edhe sonte do flasim për shifra ose thënë më sakt për gjendjen aktuale me COVID-19 nga statistika që i publikoi Instituti i Shëndetit Publik, më sakt Ministria e Shëndetësisë. Mësuam se sot nga 737 teste të bëra, 320 persona kanë rezultuar pozitiv në koronë, ndërko që kanë humbur jetën 15 persona. Për detajet, për masat e reja të cilat presim të imiratën nesër, do me thënë, ose ligjit sidhet, ne do të mësojmë nga zëvendës Ministri Shëndetësisë, dr. Ilir Hasani, me cilin sonte të bashkë do jemi një orë dhe besoj se do marim informacionet e duhura sa i përket gjendjes aktuale me COVID-19. Zëvendës Ministër, fillimisht urime posteleri, edhe pse tashmë një muaj më më duket, nëse nuk gaboj, në Provita jeni hera e parë si Zëvendës Ministër, dhe në këtë kontekst ju lutem, të fillojmë me shifrat dita ditës, gjithë një më vonë po publikohen, kemi ndonjë arsye të posaçme apo jo, e më pastaj si komentoni ju këto shifra dhe gjendjen për cilën gjithë jemi dakord dhe dakordohemi se është gjendje alarmante, edhe pse jo vetëm në vendin tonë, po edhe në mbar botën, po luftohet pandemia COVID-19. Faleminderit për ftesën. Janë vërtet momente shumë të vështira si për ne të gjithë, ashtu edhe për mua si zëvendës ministër tash në këtë funksion që e ka marrë shumë frikë, që thonë. Është një goditje mjaft e rëndë të cilën po e përjeton shëndetësia në Republikën e Maqedonisë, është një ndër tërmetet 30 më të rënda që mund të ndodhin, edhe i ka ndodhin në një herë shëndetësis, jo vetëm se në nivel të Republikës e Maqedonisë e Veriut, po edhe në gjithë botën, është vërtet një gjë me të cilin, një armik me të cilin bota moderne nuk e ka pritë se do luftoj në shekullin e 21, deri sa ne vërtet paramendonim se vitin 2020 do kemi vetura fluturuese, ne vërtet nuk po mund të ngasim të vozisim edhe vetura që kemi për shkak të masave restriktive që po në janë të imponuara nga probleme që ndodhin. Pyetja e parë që e parashtruat është pse çdo ditë e më vonë po dalin rezultatet. Rezultatet filluan të dalin më vonë, në momentin kur filluan të rritet numri i testeve, që është konsekventive nga numri i kërkesave për të testuar. Më thonë, duhet të kuptohet edhe një gjase, në testime një bëjmë aqë sa ka nevoj, aqë sa ka kërkes, aqë sa njerës mundohen që të bëjnë testime dhe lejmërohen. Diri sa kishim një periud të vogë, të një periud të mos të them të qetë, po një periud me numra të kontrolueshëm, atër edhe numri i testimeve ishte më i limituar, dhe më thonë në 1000 dikon të prej, se filloj kjo vala e vjeshtës, vala e dytë, ose vala e tretë, ose nuk e ditash, ose do qoftë është një farë vale dhe ngritje e lakorës, prej se filloj edhe kërkesa e madhe njerëzve që të testohen, disa për tyre për shkak të aspektit shëndetësor, disa për tyre për shkak të udhëtimeve që i bën një shtetit, disa për tyre për shkak të kontakteve që i kanë pas me personat të cilët kanë dalë pozitiv, edhe disa për tyre janë edhe për shkak të sigurisë personale, edhe në përgjësi trendi është maramendës i nevojës për të bërë testime. Është një trend aqë i shpejt rritës sa që edhe kapacitetet që i posedojmë, dhe më thonë si shtetë tash, nuk flasë si institucione private ose shtetënore, për flasë si shtetë Republika e Maqedonisë e Veriut, po gjithë ditë më shumë për i afrohemi limitit të cilin kemi mundësi me i bakë këto testime. A kështu që du të kemi parasysh se përveç aparaturës të cilin e posedojmë, me atë aparaturë duhet punojnë edhe njerëzit. Po punohet në Institutin e Shëndetit Publik, si që thanë sot, dhe me thanë nga Institutin e Shëndetit Publik, në tre ndrime, por me gjithat, kërkesat janë edhe më të mëdha, dhe jo të gjithë, zëvendës ministër, mund të testohen, dhe me thanë, nuk e di pse, nëse i pyesi mjekët, thonë,
nuk ka termine, po aq më tepër qytetarët thonë nuk mund mrim rend për testime. Dhe tani parashtrohet pyetja, vallë, të gjithë kemi nevojë të testohemi apo thënë më saktë a mundson qeveria gjithë atyre që duhet të testohen të testohen? Çka mendoni ju? Në bazë të kapaciteteve që i posedojmë. Ne me platformën Terminim lëshojmë aq termine sa ka kapacitet institucionet shtetnore që të bëhen. Do me thënë jo sa ka kërkesa. Sa ka kapacitet, në bazë të kapacitetit. Dhe në momentin kur hapen terminet, për shembull të hanën, deri të premten mbushën krejt terminet prej kërkesës që është aq e madhe për të bërë këto testime. Edhe është jo e rastishme që mjeku am thotë se nuk ka termine tash. Edhe trendi i sotëm, edhe diskutimit në Komisionin për Sëmundje Infektive, ishte që të rritet numri i testimeve, të rritet numri kapaciteti jonë për të testuar, kështu që në çdo institucion të cilin mundemi ne të në një farë mënyrë të dirigojmë, u munduam që të rrisim numrin e testimeve për 50-100 në çdo institucion, kështu që arritëm deri te një numër 300-350, rritja e plafonit që të mund të rrisim të përmbushim kërkesat e qytetarëve. Përveç asaj është edhe një periudhë kur në tregun tonë më vinë ato testimet të cilët janë të shpejta, testimet e shpejta. I paralajmëroi ministri sot dhe Instituti i Shëndetit Publik për ditën e nesërme. Po. Për çfarë teste bëhet fjalë? Ato janë testimet të shpejta. Të shpejta. Dhe kush krejt do të ketë mundësi që të testohet me to? Keni bër plan? Po, shif. Që të mos presin gjithë ata që kanë nevojë, për shembull, ndoshta kur dëgjojnë se do kemi testime ose mund të gjithë të kërkojmë ato testime të shpejta. Testimet e shpejta kanë disa karakteristika. Puna e parë është janë se shumë më të thjeshta dhe nuk kërkojnë aparaturë aq të madhe sa kërkon PCR-ja. Dhe nuk kërkojnë resurse njerëzore aq shumë sa kërkon dhe specifike resurse njerëzore specifike aq sa kërkon testimin sipas testimi PCR që e bëjmë në laboratorit mes trishot edhe po. Kjo do bëhet përmes gjakut apo jo? Kjo bëhet përmes trishës njësoj, vetëm se është shumë më e thjeshtë krejt procedura dhe bëhet si në formën e ka formën faktikisht sikur këto testet e shtatzanisë që janë, për çka të asociojmë me testet e shtatzanisë dhe paraqiten një vijë ose dy vija në bazë të antigeneve të cilët identifikohen në atë letrën e lakmusit. Dhe në botë, më vetëm këto kanë hyrë në përdorim shumë agresiv dhe ka shumë institucione të cilët çdo person i cili hyn në atë institucion e testojnë me kësi teste. Është me një nivel të lartë të sigurisë rezultatin, është një gjatë të cilën ne sot ditën e sotme duheshte ta bëjmë validizimin e këtyre testeve të cilët kanë mrinë në Maqedoni dhe do mundohemi që brenda ditës ti krahasojmë me validizimin, dhe me thonë është një procedur në të cilën krahasohen rezultatet e testimeve të shpejta dhe me rezultatet e testimeve me PCR. Dhe që presim që rezultatet jenë pozitive dhe prej ditëve tashme, dhe me thonë, të futet në përdorim më masiv. Në disa pika janë hapur, disa pika dhe disa punkte. Cilat punkte apo vetëm spitale do i kenë ato testime? Disa punkte në të cilët do bëhen edhe këto testimet e shpejta. Tash për detajet e më të tjeshme do informojmë edhe opinionin, po njëra ndër punktet është që është e përgatitur dhe sot morëm informacion është poliklinika e në Bukuresht që gjendet, aty do ketë, domethënë testime të shpejta dhe të njëjtët do duhet me termin më mendja. Të njëjtët këto testime do duhet që të hyjnë në numrin e përgjithshëm të testimeve dhe numrin e përgjithshëm në statistikat ditore të cilët siç edhe ju i referuat sot janë për shembull janë statistikat të cilët në bazë të cilave ne krijojmë edhe veprimet tona të politikë, edhe ndrojmë politikën shëndetësore. A do të paguajnë këto testime nëse po pse? Përderisa nëse janë donacion, nëse nuk gaboj. Në princip, këto testime, në qoftë se bëhen në institucione shtetërore, absolut nuk paguhen. Për shkak se janë njësoj sikur testimet e tjera, të cilët bëhen me termine përmes mjekotan. Shkojmë të shifrat pra të kthehemi. 15 viktima janë shumë. Viktimat sot janë 15, dje ishin 22, po, janë shifra shumë alarmante dhe shumë vlerat, dhe më thë nivelli lartë sot, kisha edhe një intervist me ABC News të Shqipëris, ku u parashtu e njëta pyetje dhe u diskutu e njëta pyetje dhe ne diskutojmë
gjatë anë kohës këtë. Shifrat janë vërtet shumë të larta dhe në bazë të analizave që i kemi bë, janë shifrat të cilët korespondojnë me komorbiditetet të cilët janë në pacientët të cilët kanë smundjen e Covidit, që do të thotë se dikund rreth 80% të pacientave që kanë vdekur prej koronavirusit ose prej Covid-19-it, 90% është shifër shumë 80% është shifër shumë e lartë kanë komorbiditete tjera, që do të thotë kanë smundje të tjera. Po. Është interpretuar ndoshta keq edhe kanë në opinion se, më thon, kanë vdekur prej tjera smundjeve, jo por ja keni ngjesh si Covid-19. Po, edhe dhe ne ja kemi ngjesh si Covid. Do shprehemi ashtu se popullata ashtu po shprehet. Po realiteti është se pacientët të cilët dalin pozitiv në strishën e cila është marrë dhe vdesin, ne i logaritëm se kanë vdekur jo për vetëm prej koronavirusit, po kanë vdekur me pasqyrë klinike të koronavirusit, duke i përfshirë edhe këto komorbiditetet tjera. Është vërtet 80% është vërtet shifër shumë e lartë. Dhe më thonë, 80% të pacientave janë me sëmundit e tjera për cilësën. Kemi edhe moshë e re? Kemi edhe, moshë e re, po shumë më pak është e prekur mosha e re në krahasim me moshat më të avancuara, më të vjetra. Una tjetër është se vërtet ne bëjmë shumë testime dhe bëjmë shumë testime në front të gjerë. Që ndoshta ne i kapim edhe ato të vdekur të cilët hipotetikisht në qofë se nuk do ishtë testuar në këtë formë që të bëjmë testime sot, nuk do të ishin identifikuar si të tillë, do të thonë me të vdekur COVID pozitiv. Dhe ajo është për shkak, por unë e përshëndes atë punë. Edhe mendoj se duhet edhe më tepër të bëhen testime, që sa më shumë bëhen testime, aq më afrohemi statistikave reale. A do kemi neve teste të mjaftueshme, zëvendës minister, gjatë gjithë kësaj periude që na pret, kur gjithë ekspertët, qofshin infektolog, epidemiolog, kanë paralajmëruar se do kemi rritje të madhe të rasteve me virus korona, dhe shë di tani sa jeni të përgaditur gjatë gjithë dimrit, apo jo? Na presin ca muaj mjaftë të gjatë. Shif, nuk duhet të shfaqim ne dyshim në testime. Vërtet nuk duhet të shfaqim, për shkak se është punë dinamike dhe ne porositim teste më shumë gjatë tan kohës. Kërkesat po rriten ditë më shumë. Edhe do rriten. Testimet ditore kanë limitin e vetë, kanë plafonin e vetë, të cilin ne po mundohemi çdo ditë më shumë ta shtym, më nalt. Po kjo ka të bëjë me rritjen e pakontrolluar të numrit të pacientave të cilët rezultojnë ose të njerëzve të cilët rezultojnë pozitiv, pa marrë parasysh janë ato me pasqyrë klinike, respektive janë pacienta, ose janë pa pasqyrë klinike, po vetëm rezultojnë si pozitiv, që ka kemi shumë 50% thanë sot se 50% i rasteve janë asimptomatik, pa simptoma, ndoshta edhe shumë më shumë, po, ndoshta edhe shumë më shumë. Jo zyrtarisht më mërmendja që është shifra shumë më më për të shkaknin edhe epidemiologët, edhe Instituti për Shëndet Publike, edhe qendra për shëndet publike, edhe të gjitha institucionet tjera e kanë një farë plafoni, të cilin ne realisht nuk mund ta kalojmë, mund ta rrisim, mund ta shtyjmë, por nuk mund ta kalojmë deri në pafundësi. Ne duhet më shumë të diskutojmë në aspektin e asaj se si mos i rrisim numrët. Si ti parandalojmë, do ndalim edhe ne në atë. Se sistemi shëndetësor në çdo vend të botës e ka një farë kapaciteti, që është ajo dhia e kuqe, limiti kuq, të cilin mund të ofrojë shërbime. Dikund është kapaciteti shumë më i madh, dikund është shumë më i vogël. Po çka është me rëndësi në këtë epidemini, nuk guxojmë ta mbërrim atë limitin e kapacitetit, atë vijën e kuqe me lakorën. Nuk kemi vend më veç. Nuk do kemi kapacitet të shëtonë. Klinika, as mjek, janë lodhur mjekët, epidemiolog, nuk kemi numër të madh, infektolog jo. Gjitha ta punojnë me kapacitet. Pastaj probleme dhe motra medicinale dhe personel teknik, si keni planifikuar ta menaxhoni situatën? Megjithatë kemi të bëjmë 8 muaj, domethënë, që po luftojmë, që po jetojmë dhe bashkëjetojmë me virusin korona dhe ja erdhi një situatë kur në shumë klinika nuk ka vend, në shumë spitale nuk ka vend. Do spitale modulare është ajo që tani më veç edhe ajo duket është mbushur apo shumë shpejt do mbushet
prej qyteteve tjera si dhe në këtu nuk kemi më vend, si do edhe si prap duhet të përshkruaj se politikat shëndetësore bëhen. Kemi një pak vonë, jam gabim? Po. E lutem. Politikat shëndetësore i bëjmë që ta ngrisim kapacitetin e veprimit të tonë. Në bazë të numrave, ne edhe sigurojmë më shumë testime, më shumë anketime epidemiologike, më shumë shtretër, dhe më shumë personel mjekësor dhe resurse njerëzore që t'i trajtojnë ata pacienta. Kështu që gjithçka shkon në faza. Në fazën tash momentalisht që gjendemi, është prit në krejt botën, e kanë paralajmëru krejt shkencëtarët se do kemi një val të dytë. Mos e valë të vjeshtës, mos të them valja e dytë. Po se ende duhet të më të përqenë valja e dytë, po ekspertët kanë treguar, duhet të ketë një pauzë, pa disa ditë, 30 ditë, se nuk pas një rafë. Pa. Dhe ne nuk ndodhi kjo. Kemi një valë të vjeshtës me rritje të numrit të pacientave, për shkak se është edhe sezona e sëmundjeve të traktit respirator. Edhe ne kemi pritë që do ndodhe kjo rritje, po jo edhe në këtë formë që po ndodhe tash për momentin. Nuk duha të hynit tash pse është rritë ka shumë numri. Po mirë është edhe të shqarojmë se shumë. Edhe pse gjatë gjithë kohës po tregoni. E kemi elaboru, po ja që sërritë. E kemi elaboru, e kam diskutu edhe në emisionet tjera. Këto masa, dikush po i pranon, dikush po i zbaton, dikush është kundër e kështu me rako. Numri realisht, në qëse i shofim grafikonët e rritjes, se ditëve kur filloj të rritet numri i pacientëve me të cilët rezultonin pozitiv, ose të mës thonë pacientës, nuk janë të gjithë pacienta, është ngritje ekstreme në dy shtylla ose në dy grup mosha kryesore. Grup moshet prej 20 dhe 29 vjetë dhe prej 30 dhe 39 vjetë. Dhe me thonë, fillimi i kësaj vale ka filluar në këto dy grup mosha, të cilet ishin poshtë dhe shkuan shumë naltë. Ato i lidhim me ngjarjet e evenimentet të cilet u organizuan nga në për kafe barët të ndryshëm në qendër të Shkupit, në periudën kur të gjithë, kur mbush Shkupi nga njerëzit të cilit u kthyen nga pushimet. E deri sa kishte diell, deri sa mundeshin të shkonin në ambient hapur në për plazhe dhe etjere tjere, Shkupi ishte thuajse i zbrazon. Por në momentin kur u kthyen prej pushimeve, të gjithë të rritë u bën një atmosferë shumë pozitive, një atmosferë ku të gjithë donin të organizoni një manifestime. U relaksuan të gjithë. Mos respektimi masave, sjelli deri te ngritje alarmante e numrit, po vetëm në këto grup mosha, kryesisht në këto grup mosha, mos thamë vetëm në këto grup mosha. Në është një specifik se, edhe pse u qelën qerdhat, numri i fëmijëve të infektuar që rezultonin pozitiv, ishte shumë i vogël, prap njësojsi ka qenë edhe më herët. Edhe pse u qelën klaset e para, dhe me thonë klaset fillestare, prap edhe në ato grup mosh nuk ishim dhe një trend të rritjes, për shkak se... Kemi raste, por janë të pakta, po. Po këto dy grup mosha ishin më alarmante dhe de facto sjollën deri te një shpëndarje masive e virusit, edhe ato më shumë të ndodhe, edhe numrat edhe sot tregojnë se ngjarja po ndodh në qendër të Shkupit, në Shkup, nuk është vetëm jashtë e lokalizuar, po këtu janë numrët shumë alarmantë. Dhe është, unë e krahasoj, si kur kur e qetë një gurin ujë, valet, po shkojnë duke u zvogluar, janë fillim i ki valet e mdhaja, mas ndë i shkojnë duke u zvogluar valet. Në rasti koronës, nuk zvoglohen valet, duke u larguar nga qendra, nga epiqendra. Po valet vetëm rriten, deri sa mos shkojnë në fund të detit. Nuk e përcjell ajo logjikën e zvoglimit të impaktit, po shkon duke u rritur, deri sa mos mrije në fund në qështë të detit. Kjo që realisht, pa e kalu, për atë edhe duhet jemi të kujdeshëm nëse, pa e kalu, pa ka përcjuno për njerës, nuk nalet virusi, nuk përfundon. Se disa po jam i qartë. Jeni ju i qartë, po pres ta përfundoni që të pastaj duke... Edhe realisht, sjellja jo e ndërgjeshme e qytetarve, sjell deri te kjo valje cila shkon duke u rritur dhe përfshin jo uj, po njerës. Unë jam absolut kundër
ndërmarje së masave restriktive. Kam qenë dhe jam edhe në deklaratet e mija gjatë karantinizimit të parë, unë kam thonë arsye të shumta për shkak pse ne nuk duhet të hymë në karantinë. Jam shumë fan i ndërgjegjësimit të njerëzve. Vetë njerëzit ne duhet të ndërgjegjësohemi dhe ta kuptojmë se armën më të fortë nuk e ka vetëm sistemi shëndetësor. Nuk është arma prej naltit, vertikale. Po armën më të fortë e kemi nduar tona. Se cili prej ne të duhet të luftoj këtë virus me ato tri masat të cilët i posedojmë. Njënja është distanca, dyta është maska, edhe treta është, dhe me thonë, eliminimi i kontakteve dhe mbajtje higjienës personal. Dhe tani, besoj se ju jenit vetëdijshëm, dhe me thonë, se cili është shkaktari kryesor për, apo jo, për rritjen e, ose përkeqësimin e gjendjes. Dhe jo rastisht keni paralajmëruar masa, ndryshim të ligjit, e kështu me radhë. Çfarë na pret nesër nëse kalon ky propozim ligj ose ky ndryshim i ligjit? Cilat janë ato masa, të cilat edhe pse jo që si kemi trajtuar në programin ton, po ja që sonte më gjerësisht. Masat janë janë të ndame në dy masa kryesore, masat e përgjithshme dhe masat specifike, të cilat i ndërmarrim në bazë të identifikimit të problemit. Të themi, masat e përgjithshme janë ora policore, ndalesat, mas orës 11 e tjere tjere. Masët specifike të cilët janë marrë një kod deri sa u identifikuan se ka organizohen ngjarje me ahengje me këngëtar të ndryshëm të cilët ftohen, e thamë, s'ka ma këngëtar të thirën. Nuk organizohen ma ahengje. E pamë se ku bohët zhurma ma e madhe dhe problemi ma e madhe, është kur në për kafe bara, që ndronë njerëzit në kampë. Edhe afrohen afër njëri tjetrit, që të mund të shkëmbejnë, të komunikojnë. Edhe thamë, nuk ka ma asë një restoran, asë një kafe bar, nuk kudzon që të ketë njerës në këmpë. Nuk organizohen evenimente, e thamë, masorës 9 decibele zvoglohen deri në 50 të muzikës, edhe kështu që nuk mundohemi të marim masa specifike. Që të mos mbyllni, do me thamë... Që të mos mbyllni, po, komplet, për shkak të mos të dëmtojmë edhe ekonominu, si dëmtojmë edhe psikën e njerëzve tjere tjere. Masë ndej ndërmorëm edhe masa tjera. Këto masët të cilët kanë hynë në ligjë dhe janë shumë interesante edhe për opinionin, janë njësoj masa shumë specifike, të cilët ndërmiren përshka këtë alarmit i cilë është paraqit, se në munges të mundësis që të bëhen ahengje në përvende publike, njerëzit po mblidhen në përbanesa, në përshtëpi të ndryshme, po grumbullohen edhe aty po bëjnë ahengje. Dhe tani? Dhe ata janë vatra të kësaj. Njëra ndër format që të mund kjo të parandalohet, respektivisht të sankcionohet, ose të ndërmire diçka, ishte edhe kjo... Kutët zinxhirit, dhe me thani, përhapjes, ashtu unë e do të shprejesha. Nuk mundohemi që të ndalim knajsit e njëriut, po jo edhe të rrezikohet shëndeti publik, për shkak të kërkesave të njerëzve për ahengje e tjerë, mos them shfrenimeve të ndryshme, ashtu si ndodhen si i pamë në disa video të cilët u publikuan në opinion. Që këto masa nuk janë që të dëmtojnë dhe të cenojnë integritetin dhe të drejtën e njerëzit brenda familjes dhe shtëpis, po janë masa të cilët janë masa specifike, me tendencë që të parandalohet zgjerimi i smundjes, respektivisht të parandalohet rritja e kësaj vale të nalë. Si pas këtë propozim ligjit do jetë vetëm 4 persona të huaj që nuk jetojnë në atë adresë, apo jo? Po, ashtu është. Pas taj diskutabile është... Ka shumë dilema në atë drejtim, për shkak se ka njerëz të cilët në shtëpitë e veta jetojnë me adresë të ndryshme. Dhe me thënë, është një gjahë e cila është jemi të vetëdijshëm se është shumë vështirë e realizueshme si e tillë, po megjithatë është një gjë që bëhet për të mirën e shëndetit publik, për të mirën ton, dhe duhet që të gjithë që ta përkrahim, që të mos të vjenë dikush të hjeke prej shtëpisë. Që nga jo mundot nëse kalon ky ligj, apo jo? Po, t'jemi një të shumë të ndërgjeshëm dhe të vetëdijshëm se grumbullimet e tila shkaktojnë shpërndarje të sëmundjes. A hengjet që bëhen në përshtëpi shkaktojnë shpërndarje të sëmundjes. Për shkak se ato janë metrat katror.
ka shtëpi të cilët janë me 20 metra katror, ka dhoma të cilët janë me 50 metra katror, po s'ka dhoma të cilët mund të sigurojnë mjaftueshëm ventilim që të mund të hynë atë më shumë se 8 veta. Nuk ka. Unë me sa e di nuk ka. Edhe në qoftë se ka, ato nuk janë shtëpi, po janë ato bare, restorane të gjana, po kupton. Realisht nuk mendoj se është janë këto masa. Njësa edhe për masa e mbajtjes së maskës në ambient të hapun, edhe ajo është një masë e cila vërtet është mjaft brengosë, po edhe disa e shpjegojnë sikur dëmtim i shëndetit të personave. Kemi edhe mjek dojë ndërprizë vendosmërisë, të cilët më veç theksojnë se sa janë të dobishme, atë që janë të dëmshme. Qytetarët nuk pranojnë për shembull një pjesë dërmuese, nuk e shohin logjikshme pse edhe jashtë mbahen maska. Kështu që me të vërtetë edhe disa që duam ti mbajnë, atëherë edhe ne nuk po dim si të veprojmë këto raste. Atëherë si do na e kishit shpjeguar megjithatë edhe ju jeni apo jo kirurg gjatë gjithë kohës punoni me maskë në sallë operacionit, mande edhe mbani tani ja erdhat me maskë kështu me radhë. Për mua nuk për juve nuk paraqet problem, por ja për diken dikush nxirret, jam alergjik ose po dëmtojnë, pastaj po duhet t'i ndrojmë shpesh nëse jemi në punë, disa herë ju e dini se prekët shpesh mund dëmton, është e vërtet, po si do e kishit të sqaruar ju këto që mos tjetë si një farë loj masë në dëshkuese dhe të na gjobit një gjatë gjithë kohës, po a mund të na sqaroni pse duhet të mbajmë maskën edhe jashtë që s'paku ta kuptojmë se është për të mirën tonë e jo pse do duhet të gjobitemi, jo se nëse eventualisht na zë policia jashtë pa maskë, prej nesër të tjenë nëse kalon ligjit do duhet të paguajmë gjo. Po, ka shumë aspekte në të cilët e arsyetojnë mbajtjen e maskës jashtë shtëpisë. Njëra prej aspekteve përmendet, jetë sa e përmendet, është se do duhet non stop të hekim maskën e të ndrojmë maskën e të ndrojmë maskën tjetër e tjere tjere. Mesatërisht, është logaritës një shëtitje normale e njëriut për 20 kontakte sociale, 20 stopa i bën, dikush i bën 50 dhe 100, dikush i bën 2, dikush as 1, po mesatari është 20. Në qofë se ndalësh me diken dhe përshënditësh, në ambient hapun, dhe duesh të nxjerrësh maskën dhe të vendosësh prapë në në ngojë që të mbrohesh. Sa më shumë që të preket maska, aq më shumë kontaminohet. Apo, arsyetimi i parë, sa më shumë të ne e shohim se edhe pse janë dhënë urdhra që ku nuk mund të sigurohet distanca, njerëzit duhet të mbajnë maska, kudo që afrohemi ne, nëpër banka, nëpër vende të ndryshme, ku vërtet s'mund të sigurohet distanca, 20% e tyre e mbajnë maskën. Tjerët nuk e mbajnë maskën. Ta mbajshin, okej, peqe, është një argument plus për me rezistu. Po, nuk e mbajnë maskën. Sa do që ti thush, prap do shofim njerëz të cilët prap nuk e mbajnë maskën. E po këtan, dje ishte një video që rkulloj ke bile, njëri pa maskë, një person pa maskë, dhe ka dalë ikon me keset në ilonit me bledi shkanë pazar, edhe kur afrohet policia, i fillon të vrapoje, thotë, unë jam të bëjë jogging, në stil që të ashtetohet, pa, që të ashtetohet. Si do qoftë, forma e transmisionit të smundjes, është për mes aerosoleve. Në qoftë se marim, a mund të marim, në qoftë se marim këtë, aerosolet janë mu këtë që po i shofim këtu në si përfaqe. Është njësoj si kur flasun, formohen ato pikët të cilët ne i shpërndajmë. Sa ma shumë të kemi distancë, për qatë edhe distancë është të rëndësishme, atë stërpikjet, sa tjetë distancë më e madhe, atë stërpikjet binë poshtë. Binë poshtë. Dhe në qovë se fletë gjatë lëvizjes në për ambient të hapun, ose në qovë se futësh në turmë ku bisedohet, apo, shanset për të marë virusin janë njështu shumë të mëdha. Nuk mundesh ti kur i afrohesh njerëzve të vendosh një maskë, më sende prapë të hekësh, prapë të vendosh, prapë të hekësh. Është ndryshe kur bën aktivitet fizik në ambient të hapun ku ndosh me majtë distancë, nuk ka shumë persona. Po, absolut, në qofë se ti ka lënë në për vendet të urbanizume, vende urbane, është e pashmangshme që ti jesh afer personave, me thonë që të cilet ekshalojnë, në thjerin jashtë, kësi si thonë kësi stërpikje. Puna e tre që është e logjikshme, tash po i shoh edhe raportet se ndotja e ajrit fillon në shkup me grimcat të cilit janë PM2, PM5 dhe PM10.
është referohet se edhe në këto grinca mund të ndalen viruset. Që penges barier për këto grinca në vende urbane, këtu ku jemi ne, edhe këtu ku është shpici i problemet, janë mund të thuhet se aty ndalen edhe grimcat e virusit të cilët mund të transmitohen. Realisht, virusi në qofë se nuk ka si grimca, bjen poshtë. Po më kuptan, po në qofë se ndërlidhet me këto pëmë grimcat, mund të qarkulloj më gjatë. Po më kuptan. Edhe ajo është një arsye. Po si do qofë që tjetë, në gjithë botën, fillojnë njerëzit që edhe në ambient të hapun të mbajnë maskat. Maska është dëshmu, është sikur rripi sigurisë që dëshmohet për prevenimin e lëndimeve gjatë ndeshjeve të komunikacionit, aksidenteve, është njësoj maska e cila e prevenon, është një ndër të masat të cilët janë të vetme të cilët prevenojnë transmitimin e këti virusi. Dhe pse ne të bohemi pak më të meqëm e mos të ndojmë rripin e sigurimit kur hypim në veturë. Në më kuptan, thëjmë, do që ti të mpakun, ose afer jam aty, etjere. Pse të vendojmë vetën në rezik, kur e dim se në mënyrë shkencore është dëshmu se maska e bën prevenimin e transmitimit të sëmundjes. Pse nuk e shfrytëzojmë këtë si pozitivitet që të mundohemi maskat me maska të luftojmë këtë smundje, me maska, me distancë dhe me higjien të luftojmë për smundje. Definitivisht, zëvendës ministrit, vetëm na e shqaroni për hirtë të shikuesve, ju lutem edhe njëherë. Pse du me thënë, fillimisht, a do të thëtë kjo se edhe mbar botës ju është dashur, që të njoftohen me virusin, të dinë se janë të dëmshme, nuk janë të dëmshme, nga se shpesh herë, keni apeluar mjekët, ekspertët, mbani maskat herë në distancë, herë mbrenda, herë jashtë, tani edhe jashtë, dhe më thënë, shpesh herë janë ndryshuar këto thirje, këto apelje, ndoshta kjo e ka bërë edhe që ndë një qytetar, për shemull, i rëndom, mos i besoj, dhe më thënë, se është bërë disi, shpesh herë janë bërë disa thirje, mbani, mos mbani, jam të rezikshme, jam të dëmshme. Po kjo dhe të thëtë se ma mërmenja që edhe ne si shtetë veprojmë si që vepron edhe si që apelon organizata botërore shëndetësisë, edhe për ta është një virus i ri, apo jo? Si cili person do në t'i ndëgjën fjallët e dikuj që i pëlqejnë. Ka shumë këtu eksperta të cilët thëjnë se maska do sjellë deri te gulfatja, maska do sjellë deri te dhe me thënë, dami shëndetit e tjerë. Unë personalisht nuk e besojat dhe mendoj se maska në këto situata është vetëmi shpëtim për të dalë nga kjo kris. Edhe në qëfë se ne folim se sa pak e njofim këtë virus në ditë të sodit, jo unë, jo Republika e Macedonisë së Veriut, dhe shkenstarë që i kemi mbrenda, o të themi shkenstarë botërorë, sa pak e njofin sot virusin, para mendo se sa pak e kemi njoft këtë virus kur filloj në shkurtës e në mars e pandemija kur në erdhen rastet e para këtu. Po them edhe, po e konfirmoj se ne balafaquhemi me një armik i cili është shumë i panjoftun, me shumë të panjoftun, dhe mundohemi ta luftojmë me kret armët që i posedojmë ne, po janë të zbehta. Armët janë, realisht, shumë i kemi armët e zbehta. Edhe objektivisht është, edhe është objektive se ne nuk kemi ndo një masë specifike me të cilin e targetojmë këtë virus. Ne nuk kemi terapi specifike me të cilin e trajtojmë këtë virus. Ne nuk kemi terapi sociale preventive me të cilin ne e targetojmë këtë virus. Ne nuk kemi vakcin endë të zbuluar me të cilin ne e targetojmë këtë virus. Që që në mbetet të shfrytëzojmë të gjitha ato mehanizmet të cilët ne i kemi në dispozicion, dhe të mos mundohemi që të kërkojmë edhe më tutje shpjegime tjera, pse qysh tek, se s'kemi me shkame tjetër të luftojmë këtë punë. Në qëfë se rritet numri i pacientëve, mbi kapacitetet të cilët i posedojmë, nuk është vetëm shtretër, nuk është vetëm oksigen, nuk është vetëm dhoma, nuk është vetëm shatora, ose nuk është vetëm kabina. Janë edhe resurset njërzore të cilët ne janë, si në gjdo vend janë të limituara. Edhe në Itali, sa shumë ka mjek, edhe motra, medicinale, edhe atje ndodhi që
erdhi deri te kalimi i lakorës. Ku e di se sa të kesh, në qofë se numri rritet mbi vijën e kuqe, a vija e kuqe... Në çdo institut, në çdo institut që shpesh po e përmendni, ku kemi mbri ose po vetëm desha të them, ne jemi afër kollapsit të sistemit shëndetësor apo do diskutojmë. Ne një infektolog nuk mund ta prodhojmë për 2 ditë. Edhe në një motër që punon në intensive, asesi nuk mund ta prodhojmë për 2 ditë. Dhe këtu është problemi se ne nuk mundemi në çdo moment krijt resurset momentalisht në intensive, gjinde një numëri madhi i pacienteve të cilët përsojnë, kanë përsuar aksidente në komunikacion dhe janë politrauma dhe ne nuk mundemi të gjithë njerëzit të cilët i kemi në intensive, i transferojmë edhe të shërojnë pacienta me COVID. Ne nuk duhet të ndalim në asnjë moment luftën kundër kancerit të gjinit. Ne duhet të operojmë... Gjithë si kërë janë pyetje pas të i përfundojmë COVID-in se... Ne duhet të operojmë... Pa, si të qarkullon, dhe me thëmë pacientit tani me këtë smundjet kronike, me ndeshjet, me... Kështu që në këtë aspekt janë resurset e limitura të resurset njërzore të kufizuara, për shkak se ti ne kur nuk i kemi paramendu se neve do të në duhu 100 infektolog që të balafaqohemi me këtë situatë. Ka kompenzohet, ka pulmolog, ka internista, ka njërës dhe cilin meren me këtë smundje, ka intenzivista në Republikën e Maqedonisë, të cilët meren me tjera trajtime, po me gjithat edhe ajë numër është i, si themi, i limituar. Sa i përket pyetjes që më bët pak më herët, deri ku jemi me vijën e kuqe, në qofse flasim me shifra edhe konkrete, te qëtatori është i mbushur momentalisht reparti për 50 shtretërve, i cili është i hapur për këtë veprimtari, është i momentalisht i mbushur. Tash, në qovë se shërohet në një pacient dhe del nga spitali, plotësohet me një herë. Por ajo duhet pak kohë, apo jo? Po, nëjse. Po, ka edhe pacientet të cilët para 3 jave janë shtrinë aty. Po, kuptan, edhe tash duhet shkojnë. Që dita ditët pritet leshohen. Po, jemi në pozitiv gjithmonë. Do me thonë, lëshojmë 2, pranojmë 5. Ose kemi kërkes për 5. Shqy që, spitali ushtarak momentalisht është i mbushur. Kapacitetet janë të mbushura. Spitali ushtarak, falni. Te shtatorin, falni. Po, po, në regullë, edhe ajo në nënkuptot, po te shtatorin. Spitali te shtatorin dikur ishte qender për COVID, për rastet më të rënda. Ata në një kohë nuk deshën, do me thënë, të pranojnë prapë se u lodhen. Zëmën së ministritimi real, do me thënë, rastet më të plus mandej dhe gjitha rastet e vdekës ishin aty disi doli si një... Jo vetëm që u lodhen. Te shtatorin posedon dikur rrët 100 kirurg, personel mjekësor, të cilët në periudën kur trajtoheshin, kur u bo te shtatori si qender për COVID-in, asë njën i për tyre nuk ekzekuton të veprimtarin për të cilën hamsuar, edhe është, shemull ortoped janë dikundrat 20, të cilët 7 muj, përveç se ndimonin sa do qoftë në trajtimin e pacientave me COVID, ata nuk operonin në atë periudë. Nuk bëtë fjallë vetëm për ortoped, kemi edhe oftalmolog, kemi edhe kirurg abdominal, kemi edhe tje. Po thuaj se gjitha fushët. Gjitha profilet të cilët ishin me një farë mënyre të pa mundshëm që ata të ofrojnë veprimtari për pacientët tjertë të cilët presin. A thyti ku shkuken, kërdokullën, femurin, edhe duhet të trajtohet. Por nuk trajtohet e në te shtatorë, për shkak se krejt kapacitet të te shtatorit u batën Punësuarit të qytetarit nuk u pajtuan që sërish të kthehet si qendër kryesore për trajtimin e pacienteve me raste të rënda me COVID-19. Do e ktheni prapë apo jo? Apo është herët? Në këtë fazë që po planifikojmë, ideja është që të lirohen e dy reparte, për shkak se kapaciteti i të qytetarit është shumë i madhë. Dhe do mundohemi edhe dy reparte tjera, pa e kompromituar punën me pacienta COVID negativ, ose pacientat të cilët janë jo të infektuar, pa e kompromituar punën me punën normale, rutinore, të kirurgve edhe të tjerve që punojnë aty, edhe dy reparte tjera të lishohen në veprimtari, po e do vi me njëherë kur plotësohet spitali modular, para infektivës, mas ende kur plotësohen kapacitetet në Kozle, dhe do këthejmë i prapë të qytetarë me këto dy reparte të cilët janë të përgadituna për kësi situate. Normal se në qëfë se vazhdonin fluksi me i madhi pacientëve, ne edhe në të gjitha, shtretër ka shumë,
Çdo repart ka nga 50 shtretër, të themi vetëm kirurgjin, me që e njofat shumë mirë. Në shtretër eventualisht? Shtretër ka shumë, po krejt shtretërit janë të konsumuar me pacienta, për shkak se populata ka smundje, në me thonë ka infarkte për çdo ditë që ndodhin, lindjet nuk ndalen, Covid pa Covid nuk ndalen lindjet, operacionet e smundjeve që janë malinje nuk ndalen, Rastet urgjente nuk ndalen. Rastet urgjente ndeshjet ndoshta mund të zvoglohen me këtë me masa preventive ose me kufizimin e lëvizjeve. Kur ishim në karantinë para atëherë nuk ishte pacienta. Realisht nuk ishte pacienta, nuk ishte lëndime, s'kishte ndeshje komunikacioni, s'kishte rëmje prej pembe. Askush nuk gjithashtu në pemë që të lëndohet, etj. Nuk ishte rrafje, nuk ishte vrasje, apo kupton, krejt ato ishin të kufizuara, po smundje tjera nuk mund t'i ndalim. Nuk mund t'a ndalim infarktin për në kardiologji. Nuk mund t'i ndalim smundje që i kam të moshnive, tjera smundje të moshnive. Kështu që ato po do punojmë me orar të redukum, me kapacitetet të redukume. Do të thonë smundje të cilat mund të presin. Për shembull, vendosja e protezës totale të gjurit dhe të kërdokullës mund të shtyhet. Jo në pafundësi, por mund të shtyhet. Por thyrja nuk mund të shtyhet. Këto raste më mërmenja si trauma. Këto raste të cilët janë kronike, elektive dhe që mund të presin, janë viktimët e para të në qoftë se fillojmë me restriksione. Dhe në këtë mënyrë them, deri te spitali shtetënor, deri te shtatori, për komunën e Shkupit, me të gjithë komunët që i ka, momentalisht përfundon skenari, po ka kapacitete dhe mundësi edhe më tutje që të zgjerohet. Kjo vija e kuqe të shtyhet. Po vetëm se ne për çdo ditë e shtym vijën e kuqe. Me ato se tash i kemi para pa, do të thoni, kemi edhe 40 shtretër në Kozle, i kemi edhe 2 ka 50 shtretër në tetë shtator. Nëse fillojnë më mbushet ato kapacitete, fillojnë të zvoglojmë operacionet kronike ose jo vetëm operacionet, por të gjithë pacientët që janë me smundje që mund të presin ose intervenime të ndryshme që mund të presin, do i shtymë ato dhe do i vanojmë. Kjo është ajo që duhet bëhet dhe planifikohet të bëhet. Domethënë kjo i bie rastet urgjente nuk do kthehej nëpër spitale, atë sa e kuptova, por raste të cilat edhe pse janë smundje kronike, ndoshta duhet prapë një terapi tek specialisti e kështu me radhë, ato do të duhet të shtyhen apo siç kanë qenë edhe deri tani se termini nuk funksionoi deshi Filua disi të funksionoj, ju e dini me mirë se ishit edhe drejtora, po ju i qendrës urgjente dhe tre klinikave dhe shumë mirë e dini si qarkullojnë pacientët në këtë rast. Si do i kështë të sharuar edhe njëherë atyre pacientëve që janë me smundje kronike që nuk mund mrinë, do me thënë, tek një specialist tjesht, qoftë për një terapie dhe pse ato ja keni lënë, do me thënë, mjekve ampo. Dhe të kënë durim apo... Realiteti është se aqë është kapacitet. Aqë është kapaciteti. Në ka pasë ngecje në trajtimin e pacientave me smundje kronike, respektivisht, jo në trajtim, po në vizit të këtyre pacientave. Për shkak të periudës, kur duheshte që të gjitha terminet, nga terminim të anullohen, dhe të gjitha resurset orientohen tjera ka. Tash kemi filluat, tash, më thëmë tash para disa mujve, filluat me terminin tim. Po, filluat i terminin, po prapu... Problemi është kapaciteti, kërkesa është ma e madhe se oferta. Ne kemi kërkes shumë të madhe të gjitha të pacientet të cilet kanë ngec, apo, tash duhet të kontrolohen të njerëzit të cilet unë përshof para ambulantës e traumatologjisë, në ty ku edhe ekzekutive primtarin time profesionale, njerëzit të cilet kanë thonë hajt nesër, hajt edhe pak, po presim, tash ka ardhme një pikë ku, thot, e ismuj më me prit. Edhe tash fillon, aty të bohen klasterat të ndryshme, aty të grumbullohen njerëz, edhe mundohemi që të prevenojmë atë me rritin e orarit, me respektimin e termineve, ose nuk është mirë që pacienti të vi në ora 8 dhe të pres, a e ka terminin ora 11, të pres në dhomën e pritjes, 3 orë, 4 orë, për shkak se atëherë ka pas transport, ose për arsye të tjera vjen nga qytetet e tjera. Realisht, nuk ka kundi farë logjike të vi në spital 2 orë ose 3 orë para se t'i vi termini, për shkak se s'mund me mri,
Na edhe kemi shty terminet pak, e kemi bon vend që 20 minuta gjysore le të jetë për një pacient ja, ja përkushtojmë që mos të kryqëzohen në korridore sa më pak që të ketë pritje, apo kupton, edhe pse shkon në dam të mjekut, apo 10-15 minuta e lëmë një kontrole më tepër, është me, vetëm me një qëllim të mirë që mos t'ja mundsojmë virusit të transmetohet në këto vende. Zëvendës Ministrë, kemi personat të cilët për shembull ankohen se nuk mund të marrin ndihmën mjekësore në tertiale pa e bërë testin. Pa? Pa e bërë testin, do më thëmë, pa u testuar se është në COVID. Por ka raste, për shemë, kur mjekët këtë thonë se ne, kur nëse eventualisht vjen me ndonjë thyrje të këmbës që nuk pret, ose diçka të tillë, do më thëmë, diagnoza tani mos ti përmend, jo nuk jam mjeke, thjeshtë mjeku si mjek e merë dhe punon në pacientin ashtu duke e parë si pacient me COVID. Ju së qëfar do thoni këtë drejtje? Ti ndajmë, rastet urgjente pranohen dhe trajtohen si kur të jenë me COVID. Vendohen në dhoma izolimi, dhoma të veçanta, mundohemi me ato kapacitete që i posedojmë, t'i lëmë vetë në dhomë, qofse duhet t'i futim në dhomë së bashku me pacient tjetër, mundohemi të mbajmë distancën, më së paku 2 metra, dhe të mbajmë maskë, deri sa mos të dalin rezultatet. Në qofse, dhe në momentin kur del ai pacient negativ, ose pozitiv, a nuk e kemi trajtuar ose operuar se gjendja e tij pret, apo? 24 orë, nuk janë të gjitha gjendjet urgjente që duhet të trajtohen brenda 2 minutave, po? Jo, se pret gjendja e tij derisa të mirë rezultati, atëherë do e operojmë me rezultat. Dhe do e vendosim në dhomë standarde, jo në dhomë që është me izolim, apo? Po në qoftë se është pozitiv, atë pacient do e operojmë me të gjitha masat preventive që të mos transmetoj smundjen personave të tjerë që janë të shtrirë në spital, ose personelit mjekësor. Të ndërmjerën të gjitha masat preventive që ai pacient të kufizohet, dhe me thënë, të mos transmitoj smundin. Kjo e se i përket rasteve urgjente, se i përket rasteve kronike, ose elektive, operacionet elektive, për shembull. Që presin. Ne mundohemi sa më shkurt të qëndrojnë në spital në gjendje të pa e ditë se a janë pozitiv ose negativ. Që do të thotë? Në qofë se duhet të operohet një pacient, mërë protezë totale të gjurit, të themi. Po? Edhe e pranojmë pacientin në spital. Ne duhet të presim një ditë të plot që ai pacient në japë të mri rezultati a është pozitiv ose negativ. Po supozojmë se nuk ka pasqyrë klinike, nuk ka anamnezë epidemiologjike, kur një farë, dhe është negativ ai pacient. Po konsumohet periudha 1 deri në 2 ditë e spitalit, në të cilin, do më thonë, ka edhe harxhime aty, ka edhe, përveç harxhimeve materiale, kemi edhe konsumim të personelit mjekësor, cili 2 ditë dhe duhet të kujdeset për një pacient i cili mundet në mënyrë shumë më komode të shikoj televizor dhe të rinë në shtëpi. Apo, dhe të pushoj dhe të pres ditën kur duhet të operohet. Mu për këtë shkak, është pa një i sugjerojmë pacientët, dhe është mirë të mirë testi nga mjeku am, me indikacion se do operohet, njësoj nuk do të paguhet, si në spital, si jashtë spitalit, të bëhet testin në këtë periudhë 2 ditore, të mos ketë kontakte me tjerë njerëz, me persona tjerë, dhe të vi me test negativ për trajtim kirurgjikal, që është shumë formë e logjikshme për të kursyer të gjitha resurset të cilet i kemi në përspitalet tona, po edhe për të arritur komoditetin e pacientit. Pse pacientit të rri 9 dit në spital, kurse mund të rri 2 dit më pak në spital. Si spitali normal nuk është shtëpi, edhe nuk e ka komoditetin e shtëpisë. Kjo është arsyeja pse e kemi thonë dhe insistojmë që pacientët të vinë me test negativ, jo për t'i kursyer këto testimet, se ndaqë në një mënyrë, ndaqë në tjetër mënyrë,
është në buxheti i shtetit, buxheti shtetnor i cili i paguan këto testime. Po, por normal tani kur kemi të bëjmë me laboratoret private, çmimet janë marrëmendse, zëvendësministër, shumë pacientë duke mos normal nga paniku nuk mund të shkojnë apo jo, nuk ka termine tek Instituti i Shëndetit Publik, te punktet e këtij institucioni shkojnë privat. A keni menduar ndonjëherë që ti sugjeroni spaku ndikoni që ti ulen çmimet e testeve, zëvendësministër? Janë shifrat më, janë domethënë, mos themi se jemi shteti më i vetëm ose që i paguajmë kaq shumë për një test. A nuk keni ingerenca te laboratoret private, spaku sensibilizohen, le të sensibilizohen derisa është pandemia, pastaj kemi edhe klinika ne private të cilat në këto raste duhet të sensibilizohen me vetë shtetin dhe me qytetarët, të cilët zakonisht kur kemi qenë gjendje kemi shkuar dhe tani ne kemi domethënë vështirë. Nëse nuk ka vend për klinikat, spitalet publike, sa keni planifikuar në gjithë të këtij? Është ide e mirë, po spitalet private kanë autonominë e vetë. Rregull, po. Dhe duhet ato i përcaktojnë çmimet e shërbimeve, nuk janë të definuar as me ligj dhe as me ndonjë rregullore çmimet e shërbimeve të cilët i bëjnë. Mund të apelohet, mund të ndikohet. Tjertë sensibilizohen, do me thënë, me vetë populatën, nga se... Ajo është sensibilizimi dhe të thotë se vetë do duhet të kontribojnë në këtë drejtim. Duhet të mendojnë dhe të kontribojnë. Mendova se do shta eventualisht mos keni kërkuar si ministria të nga gjinden. Zëvendës minister, shkojmë, keni angazhuar edhe student të vitit të 5 dhe të 6 për t'i trajtuar dhe për t'i ndihmuar, dhe me thënë kolegët e juaj, mjekët, infektologët, epidemiologët dhe gjithë mjekët tjerë që janë të përfshirë në trajtimin e këtyre pacienteve. Shkurt për ta, pastaj shkojmë pak për trajtimin e pacienteve. Jemi duke i trajtuar apo jo pacientet me ilaçet me cilat edhe vendet më të avancuara, vendet më bashkohore i trajtojnë apo si qëndron puna në këtë drejtim? Të më thënë, sa i përket studentave të mjekësisë, është nuk janë të kyçur në trajtimin e pacientëve. Por, si ndihmojnë ata? Po, janë të kyçur në anketat epidemiologjike të cilët bëhen. Shif, të më thënë, tu pa edhe tu bo, është një shprehje, e jona. U vrejtë se në këtë periudhë të krizës ne kemi munges të madhe të epidemiologëve. Shak se në kushte normale, gjithmonë specializimi epidemiologjisë e qenë pak ma, si thojnë, një specializim të cilit nuk e kam preferuar shumë mjek. Njëjtën edhe infektolog. Jo, infektologjia është pak më ndryshe edhe është shumë më ndryshe, se ka dhe me thënë është dek klinike me të cilin balafaqosh direkt me pacientin. Po epidemiologët kanë bëjnë anketa epidemiologjike, lajmëron telefon, komunikojnë, bëjnë statistika, e shofin si po shkojnë rrjedhe e smundit e gjerë e tjerë. Këshirojnë, uzojnë për mesinjave telefonike. Edhe në këtë dinamike cila në erdhë neve, si thojnë, shumë paprit, u vërejt përveç mungesave të profesioneve tjera, kemi edhe munges të madhe të epidemiologëve. Nuk kishim mundësi që ata epidemiologë të thirrin në qofë se del Ilir Hasani pozitiv, të bëjnë anketë epidemiologike mu, me telefon bëhet anketa epidemiologike, dhe të pyetet Iliri se cilët i ke pas të i kontakte. Edhe unë i thëmë prej 10, derin 50 kontakte, mund t'ja themë. Të është i mërështi të gjitha të 50 kontakte dhe të bëjsh anketë se qëfar kontakti ke pas me Ilirin, sa ka qenë kontakti i ofert. A më kuptan? Kjo është një rjetë shumë e gjanë, në cilën du të kontaktohen shumë njështë dhe të përgaditen shumë vendime për izolime e tjere tjere. Është një punë shumë e madhe administrative. Dhe në ndërko lindi ideja që studentët, të cilë janë viti 6, të kyqen në këtë procesë, përshak se sa do ku do të duhet të mos jenë administrator të thjesht, kërë e thamë të thjesht, e thamë jo mjekësor, administrator jo mjekësor, asë nuk mendoj që mund të abojnë këtë pun njërës të cilët janë të veprimtarive tjera, për shembul, jurista, ekonomista e tjera,
ndoshta do vjen, ndoshta do vi, vi momenti kur kur edhe ato do duhet të angazhojmë. Po, po për momentin ata studentët e mjekësisë të vitit të 6, më vetëm se janë të, si thojnë, e kanë shonjën D edhe R të ndum në titullin e tyre, ende vetëm edhe pika kanë mbetur, edhe që të bëhen mjek. Kjo që kanë njohuri të gjana, për ato kanë njohuri edhe më të gjana se ne që punojmë në për, me pacienta, për shkak se ato sa kanë dalë prej bankave shkollore dhe janë afruar ka dalë pacienta. Edhe unë kjo si ide e kemi favorizuar dhe e kemi përshëndetur dhe është shumë projekt atraktiv dhe interesant dhe duhet që të zgjerohet si iniciativë edhe në kushte jo lufte si tash që jemi, po edhe në kushte shumë normale, do duhet që këta të angazhohen, të bëjnë këto anketat epidemiologike dhe të jetë pjesë e stazhit të tyre. Ta rrugullasojmë gadal, do me thënë, emisionin, zëvendës minister, jo vetëm COVID-i është temë për cilën do doja diskutoj me juve, me gjitha që jeni zëvendës minister, po ja që tani, do me thënë, gjendja jo vetëm të ne në mbar botën është e ti, dhe deshëm apo jo, po na imponohen edhe neve, do me thënë, këto tema për të munduar sa do pak që t'i sqarojnë pak më detajisht gjitha të masa që për indermerë një plan në trajtimin e kështu me radhë. Për vaksinës do ju pyse, ende nuk ka risi, por shkurtimisht, pse u ndryshu pse u ndryshun ditët e izolimit të një pacienti dhe pse tani nuk bëhet testi i dytë, i tretë, i katërt, po thjesht pasi kalon simptomet të lirohen në punë shkurtimisht dhe krejt për fund do ju lëd minutat e fundit për ju që t'i drejtoheni shikuesve të Provitës, qoftë mendonjë thirrje, apel apo informacion cilin mendoni se duhet ta publikoni sonte. Po, është ju thash edhe më parë, ne po njoftohemi me armikun. Të gjitha studimet të cilit janë bërë jashtë kanë vërtetu se nuk në duhet testi negativ që të ai pacient të jemi 100% të sigur se nuk do përcjellë smundjen. Shanset është identifikuar periuda kur pacienti më shumëti është infektiv, kur më shumëti mund të përcjellë smundjen. Për atë, në qëfëse është asimptomatik, që do të thotë se nuk ka as rrjedhje të hundës, nuk ka kurrë asnjë simptomi. Ata janë pacientët të cilët, ose persona, mos i them edhe pacienta, po të cilët janë të infektuar, po nuk mundësia që ta transmitojnë smundën është shumë më e vogël. Se sa një person i cili ka pasqyrë klinike, i cili ka kolitje, i cili ka rrjedhje të hundës, i cili ka mushritë të dëmtuara nga virusit, të kapluara, mos të them dëmtuara, po të kapluara. Një farë lloj pneumonie, po i thonë. Edhe të themi në qëfëse në periudën prej 20 ditve, dhe cila është e përsaktume, simptomat tërhiqen dhe përmirsohet pacienti, cili ka simptome të smundit, pas ditës e 20, mendohet se mundësia për të kontaminuar, për të infektuar të tjerë njerëz është shumë më e vogël. Dhe këto janë preferencat të cilët ne i updatejmë dhe i marim prej referenca prej institucioneve relevante shëndetësore të cilët janë botërore, jo këtu në lokale, për shembull vetëm në Ballkan ne po mendojmë se ballash 10 ditë dhe hajt të lëshojmë. Preferencat bëhen në bazë të instruksioneve dhe përvojave të mëdha që për shembull ne jemi shumë shtet i vogël nëse e krahasojmë me Amerikën ose me Francën ose me Gjermaninë ose me Italinë. Edhe në Itali tash ka krize, edhe në Spanja u mbyll, edhe Franca u mbyll para disa kohë, kështu që ne konsumojmë përvoja të cilët janë shtetet e mëdha me një farë mënyre që të mund të mos pësoj sektori shoqëror pa nevojë. Aty ku e dim sigurt është krejt në rregull, po pa nevojë të mos pësoj sektori publik, sektori punës, punat të mos pësoj se çdo ngjecje është ngjecje ekonomisë, është ngjecje e tjera e tjera. Që por para se të shëndeti, më merr mendja që prapë të them, pa nevojë. Pa nevojë. Tjetër pa nevojë. Ka pasur më kujtohet një mjek bile, ka pas nga Kumanova, ka pas disa testime të një pas njëshme, se duhesh në atë kohë të jenë dy herë të dy testet të dalin negative,
Edhe nuk mundesh të negativizohet, ai ishte në izolim, më thuj se 40 ditë kam persona që njoh 40-45 ditë krejt përfund, eventualisht e di se do kemi kufizim të lëvizjes, më mirë menja, po e nuk quhet karantina, po jo. Eventualisht çfarë duhet ndodh ose deri kur duhet arrim që të kemi prapë do të kthehet karantina. Po e them thani. Sekreti i fundjavës të emisionit turnani. Tu po. Ne po shohim dhe po ndërmarrim. Tash duhet kaloj nesër këto ndryshimet e ligjit që të mund të sa do kudo të shtrëngohen pak masat, të vetëdijsohen qytetarët se me mbajtjen e maskës jo vetëm se maska do na mbrojë që të transmetojmë smundje, po secili person ti mbillet në kokë përmes maskës, duke mbajtur maskën, se kjo është smundje serioze dhe t'ja kujtojmë secili person që del jashtë shtëpisë. Po? Se do duhet ruhet. Jo ta ruaj vetëm veten, po ta ruaj edhe familjen e vet, ti ruaj edhe prindrit e vet me këtë punë, po ti ruaj edhe të tjerët nga eventualisht. Nëse është e nevojshme, dhash Zoti ju uroj të mos ndodh një gjë e tillë, na pret apo jo karantinë. Është një gjë të cilën më së pakti e kisha dëshiruar shoqërisë tonë, njerëzve tonë, dhe unë prapë të them, është masa më e rëndë sociale e cila mund të ndërmirët, po është vetëm një masë më e rëndë. Është sikur kur thojmë te kanceri, a duhet të pranoj terapi citostatik ose jo? Ajo është masa më e rëndë që ndonjëherë për fat keq duhet ta pranoj pacientin. Zëvendës Minister, faleminderit që ndatë kohë erdhët sonte këtu, na i dhatë këto informacione, uroj që sa më shpejt të përfundoj e gjithë kjo situatë që pastaj edhe të flasim apo ju edhe për tema tjera, po në base gjendja është e tillë, nesërisht ende jemi këtu, dhe me thënë, për ti informuar shikuesit me gjithë ato risit, problemet, hallet, sugjerimet e juaja që i keni si ministri. Faleminderit për ftesën, edhe njëherë them se hall më të madh, shoqëria jonë, shëndetësia jonë, nuk ka pas ndoshtë të them, mos them 50 vitet e fundit. Edhe nëse s'kam se mbajnë mendun, po është hall shumë i madh të cilën me vetëm me forca të përbashkëta, mediumet, sektori shëndetësor, sektori ekonomik, të qeveria dhe të gjithë ne dhe më shumëti qytetari të duhet të di se arma më e fortë është në duart e qytetarit. Unë nuk i akuzoj atë të cilët janë të infektuar, se asë njëri nuk infektohet me qëllim. Ose nuk e shpërndan me qëllim. Po, për kundrazi, në qofë se nuk i respektojnë këto regullat kryesore të cilët i kemi vendos, ta dim të gjithë se me vetdije të plot, të gjithë po kontribojmë, se cili ka një pik, mbushet deti, se cili po kontribon për të keqen e përbashkët të cilën na ka gjetë në këto ditë. Andaj, vërtet apeloj, me sinceritetin më të madh, me të gjithë atë të themi edhe autoritet, edhe mundësi që po më japni ju të gjithë qytetarët, jo vetëm në Maqedoni, po të gjithë ata që na ndigjojnë, edhe ku mund të mri ky zon, ju lutem që të gjithë të jeni të kujdesshëm, vigilent, se kjo është një smundje e cila arma më e fortë është në duart tuaja, në duart tona të gjithëve neve. Vërtet e mendoj, kështu me sinqeritetin më të madhe dhe vërtet kuptojeni si një lutje më shumë, lutje të sinqert për të ndihmuar të gjithë shëndetin publik. Edhe njëherë ju faleminderit, shpresoj se do ju kemi prapë gjithëherë kur kemi nevojë për zëvendës ministër në studio. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët edhe emisionin e sonë të mshifemi të në ardhshme, diri a termin veqë.